video në vazhdim është uploaduar për internetin më të shpejtë në botë, Telco Fiber Internet. Ku jeni shok Kosova Gaming TV, unë jam Shuki që tu tash duhet me hi para djell ose para djell keni po shka ku mbo Super Mario episoda 2 se ku më thonë në videon e kalun që ku me vazhdu edhe që për vazhdoj nuk kom HP edhe tash duhet me shku kit këto paret mi mlel një mimi bo edhe më kryet loja po më doke si që ashtu të është më zga bofsha që fëse shkoj atje poshtë qëtu s'po, ja s'po vdekësha okay. Në zombit i kimin këtu në tana on po ta marim që jumpin edhe ti marim qëto prrp po kry që tjernel që fëse shkojra nuk ka sen ke isë po tentoj ba tje me shku po përshkojra këtu po i lo këta këtu në trejnë aty ting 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 shuki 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 can't you see opa edhe posht edhe nelt qëto nelt se di shakan tash me ti hatri pëse së hypa ne e po s'ku muj qysh me hyp ja ajne këtina qysh kur s'ko au poison ka ky tipi ko ka i helmum. Ani të ngojt du të me shku deja tje dhe me marrë qatë energjien e kon fjallin qatë o parët nuk po guzoj këta unë e mi prek se pas kën këta poison. Ok don't worry be happy qështut qështut kësë po mshe që të rrinë si figur. Ok në këtë video pak ma profesional dojnë a vëllujt se ta shi pak ja ku marrë durën për logi se di shko aha që fëtë shkoj atje atje, mirë ta këqyri këtu, a mu imi mor o, tu më njek dikush o, di qëm të dit o, sa keq koka e uf, dej sa mri atje shiemi shka ke zora okej, qëtu qështut, qështut, qështut okej ta shekom okej. A pëse rësh? U ta unë kësha lojen meri kontat mir a qitë të do? 30 bodhjen e tash? Mir është wuhu! Ushka ku ka pështjelt super bërë një video like, bërë një follow në Instagram Shuki04 jo tash, uvanova ma posht oh, ku ku met në qoshe kur gjo, tash, adish ku du të më këthy kur gjo, kur mri këtu, e vazhdoj e kryva po më do këtë në gjysën, gjysëman e hun kryve tëm edhe gjysëa më ka met pa kry. Okej, ta shkombo konta si zolli mu i milion, mi mor trejat mir, edhe ta shpo vazhdojm o o prit, jo prit qëtu shka bona a, checkpoint qësh është gjendja? Gjendja ku ka ekstrem kritike ndaj kos, Sova Gaming TV gladiola e mure life-in kur deka qëtu ta shpëm qëta, jo atje më fillim qëtu, mirësht merë shishe sa të munësh prit, bëj qështu t'ja bëj es të shpia jeta vazhdojnë, jeta vazhdojnë ose hani be ej hani, i këtu t'je ah, s'ke shgoti, po pres shpejt mosë përshit bravo zemra eme bravo shpirti im mirësht mirësht super ta shbeta midis që kjo du të më kohë shumë shbet më kry
Krejt mropa, krejt mropa. Krejt li minka që ka i ku bëgjyti ku borë, që kitë që tu jenë. E bona me 2 jumpa, pak u konë zorë, po kina mujtë të qysh me a gjithë pikën e doptë. Mujtë dhe qështu, o, këto e në vetëm kësi që nuk shien. Ok, a mujtë kështu të pi ljarë këtë tome kërsit. U kry, ta sho, qysho kjo. Oh, shit. Ku është ajo për me gjujt? Shpejt po duhet, shpejt po duhet, my friend. My de bruda, shpejt po duhet. Që be? Shuki, shuki. Ka dole shuki mos merë panik tash. Ku? Da dish ku do t'mu këthy. Ku me kajt? Pa shanë zoti ku me kajt. Jo. Ku? Ku? Erdha di qysh deri këtu. Erdha di qysh deri këtu. Erdha di qysh deri. Kitë poshtë këmë ra! Së të më lujtë më këtë lojën e leshit! Zdi që që këmë kryo dhe vetë pas shumë kohës, 53 minuta një level po më duhet me kryoj. 53 minuta. Okej, tash. Tanca. Ojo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 j
Ah, level complete. Që është tutë përkom qef me po. Okej, që kjo shkosht. Level complete. Qëto, qëto, edhe qëto. 300 tashim të e kry 400, mas të 500 e lo. Kastelin tash, uff. Energjim për ta marrë, si jëm të hujt për qësa energjisa. Ka dole, mu qëcu e kry ka dole, ka dole. Okej. A pse po hekën? Nuk e di pse po m'hekën. Shka e konfiskomi njerë, fuhu. Okej, kuptova pak. Duhet shpet. Qështut. Okej. Uff. Hajt tash përkale. Kum vyt aty me shku. Ka dole shuki. Ka dole mos ush qeco. Mos ush qeco. Qetu. Qetu, qetu. Qetu, qetu. Vyte me njerë nërët me vazhdu. Hajt kur vazhdoj nërët e vazhdoj. Ose une nuk jom normal, du t'me shku t'e nej mjek, ose kjo loja o t'u mi shkatru njerëva. Qyre, tash, qyre, qyre, vetëm qyre, tash, 3, 2, 1, shku. Qetu, qetu, po pres, murin gjall, po kcej, qyre tash qetu. Qetu, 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 qyre tash. Tash s'po hi qëtu me njerë, po pres edhe disa sekunda. Qe, cak, po shet, po bjen, qe, ksa. 100 minuta që tu i ku mu këtu isha unë e mo Fortnite kit bota. Që 3, që tash që tu, që tash që tu, që shtut. Ta shkruni aty ju nubje, une nuk e luj këtë loje. Mut loje është kjo, mut!
Ce ni orice tu, ce sa jo. Pisaj kum fillu videon, videon e pari kum qa njerëvat një orë, që tash pjesën e parë të videos, tash edhe pjesën e dytë videos duhet mi qa njerëvat një orë. Kjo vetëm, që? E tash, a jo mu ne budala lojam, o të lytë koqe me mu. Qere, hajde. Hajde. Jo me pitakti të më kanë zer loja që. A, që? Kush është tash gabim? Vetëm kalzom një kush o gabim. Që e zotë një e shakamaru, që tu, që është tu. A është ajo pika aty, a unë e mui me shkel aty. 3. Që tash, vetëm që. Jo, pe backi, ma Fortnite lufësha unë e kur njetën teme. Që është tut. Që është tut, që tu, që është tut. Ta është po presë që, 1, 2, 3. Këce, këce, këce. Edhe të dosh për pësua i vetë prrrrrrr për shpjem poshtë. Edhe njerë po këshyrim edhe njerë me kry. Që kjo është kitë, që unë një orë që tu njetës teme që tu i hupo. Unë e ku mujtë 3 video mi bo ka 20 minuta Forza Horizon ose para parasu i shko pi 2.40 dhe që tu e mullë 16.49. 2 orë fiksi ku mupë. 2.40, 3.40, 4.49. Për 4, për 7 video i kisha bo Forza Horizon. Pi takti i të shtu të më dzerë kjo loja. Ska, mune mirë po thonë mose luj shuki. Ha, ti janë kësha viusat. Luj loja që i dish mi luj, që je i knoqen ti. Qëta që, cak, edhe bjen. Ajde al njerë, që tu, prit tash. Që tu, që tu, tash prit, tash këce, tash këce, tash po presim. 1, 2, 3, hajde, qit me al njerë. Që shtut, që shtut, që shtut, që shtut. Që tash që tu kur po shkoj, tash s'po hi apet, po pres që. Mirë është. Taaaaaa, është fund, edhe qaqke. Victory! Game over! A victoria game over? Pse u bo victory game over? Play again, play again. Këthem dhe të është taluj. Për fillimit kejta. U ta unësha. Qëtoj ku m'kallu krejt. S'po mi qelë këto pa i kallu këto tjera ta. Ohoho, pas në dhe shumë sene tjera për mas. Shok! Shihemi, këshyrim që e bëj këtë video.